Kur kanë kaluar 8 muaj nga tërmeti i fundën të orë 2019, qytetarët në Durrës vijojnë të përbalenin pasojat. Në lagjën numër 12 në rrugën Abat Qelkupa, ndodhët palati numër 1118, i cili është vlerësuar me nivel dëmi DS3 nga grupet në teren të bashkisë Durrës, por mungon përgjigja përfundimtare e institutit të ndërtimit. Banorët kanë përfituar nga granti i rekonstruksionit dhe i riparimit, por thonë se shuma prej 5 milion lekësh të vjetër në raport me dëmet dhe sipërfaqen e banesave është e pamjaftueshme. Nga ana tjetër, katet e para të pallatit rezultojnë më të dëmtuar se sa katet e larta, që sipas banorëve kanë përfituar të njëjtën shumë. Kjo ka bërë që midis tyre të krijohen konflikte. Mungesa e rrjetit elektrik, hidraulik, dëmtimi i shkallëve dhe i ambienteve të përbashkëta, mos funksionimi i ashensorit, jo vetëm e kanë shndruar vlerësimin të pajetueshme, por nuk mundsojnë realizimin e punimeve për riparim nga familjarët edhe atyre të kateve të larta. Ndërkaq, banorët shprehen se nuk ka shkuar askush për të verifikuar dëmet. Vetëm me 5 milion lekë të vjetra të merren për të rinovuar dhe për të bërë shtëpi, një shtëpi 135 metra katror, 100 mijë euro të bëhet me 5 milion. Nuk është vetëm shtëpia ime, por është shtëpia e gjithë, pra është gjithë pallati, është jashtë përdorimit. Pra, aty është prishur rrjeti hidraulik, rrjeti elektrik. Nuk mund të lidhe kontrata me një pjesë dhe me një pjesë jo. Marrin 5 milion katet e larta, që okay, se këtu fajnë se kanë njerëzit, pra kanë fajnë shteti, i cili nuk ka ardhur asnjëherë ta kontrollojë këtë pallat, dhe marrin 5 milion katet e larta dhe pjesa tjetër që është e gjithë shkormoqur, na nxorrën nga shtëpia dhe po flejmë nëpër çadra, dhe kur vjen puna askush nuk ka ardhur që ta marrë përsipër. Askush. Ky ka në vendin DS3, sepse në fillim na shtin frikën që o burra kush e ka DS4 do t'ju shëmë do t'ju shëmë në Porto Romano. Tani DS4 na dilë që po t'ishte DS4, pallati do bëhej gjithë nga shteti. Tani çfarë bën? Jo e kemi në institutin e ndërtimit, jo e kemi në institutin, nuk e di se ku. Tani të zgjidhet kjo problematikë sepse këtu jetojnë 400 banor. Në katë 4 dhe dekaz 0 ky është i pabanueshëm. Tash këtu kanë këtu konflikt me banorët. Banorët sipër katëve 4 e lartë duan tynë, duan lidhën e dritëve të ujtë. Mi po kjo është e pa logikë, se s'mund tynë a i pa berë punimet në katë i pare dherë në sipër. Problemi është se u banë që muaj në ndarë, por rrimë rrugëve. Jemi me njerës të sëmurë. Të shi, ata edhin 5 milion, që më i në rësën 5 milion, që mua ujtë dritë asë kam. Duhet të marë masa shtetit, të vërë regullimet janë, maqë e sorë, jo. Muret jashtë ishini si janë. Pastaj drita s'kam, ujë s'kam, mos bëj dot rregullime. Aqesor s'kam. Shteti duhet vërë dorë se jemi rrugëve. Me fëmijë, me pleqëri të sëmurë. Unë çupën plakun e kam lënë te çupa se e shkeq. Problemi është sepse jemi banor të pallatit këtu. Jemi un jam i banoj në katin e dytë. Shtëpia ime është prish fare, më janë prishur muret, jo plasaritje, po janë prishur muret. Tashi, shteti ka vendosur një shumë për gjithë pallatin. Unë nuk më mjaftojnë ato 5 milion. Unë sikur vetë muret të bëj dhe murë, gjithë orientit nuk i diskutoj, po vetë muret të bëj, nuk më dalin ato. Sepse janë dy banjë, unë kam një hyrje për 133 metra katror. Tashi, si të barazohem unë, me zëmën unë nuk kam asë një konflikt me komshit, po nuk më mjaftojnë mua, dhe pallatit mund t'i interesoj, komshive mund t'i interesoj 5 milion, sepse janë me shtëpi të vogla. Tash si bëhet halli? Unë nuk filloj nga punimet, nuk e marr 5 milion fare dhe nuk filloj nga nuk dhe komshit nuk mund t'i lej unë të filloj nga punimet, se nëse një komshi fillon punon, atëherë unë çfarë duhet bëj? Duhet të rri unë pa shtëpi. Tash këtë punë na e zgjidhi shteti se sa ku të futemi konflikt me njëri tjetrin, një kërkesa konkrete vi një që të them një brigade specializuar, ti shikoj punimet, ti shikoj dëmet që janë bërë, ti vlerësojnë dhe pasaj të vendoset. Ne nuk e dim, tamam, ne si banor palati, ne nuk e dim se qarë grade është palati. A jetojt, unë do të reguloj ne, se e zëmë se e regulova, unë s'kam besë që ty të jetoj ma ty, ka është pi. Unë jam ka të dytë, unë i pata gjitha problemet, si unë edhe 10 familjet të tjera. Ta që do bëjmë? Si mund të lejoj unë gjithë pallatin të bëj punime kur unë vetë ke katin e dytë nuk mund të bëj asnjë lloj ndërtimi. Kanë lëvizur shkallët me syrin ton tash i nes na ka thon specifikisht njëri që ka këtë dinë. Ka një grup ekspertiz? Kan ardhur secili ka thon fjalën e vet, por ne si banorët e pallatit ne nuk dim asgjë. Tash as na ka pyetur njëri dhe as na ka thirrur njëri që hajde ni mblidhuni filan ditë që të diskutojmë diçka. Si bëhet halli tash ne ku duhet ta gjejmë
të drejtën. Ndërkohë, disa prej banorëve që janë emigrant nuk kanë përfituar nga granti rikonstruksionit, megjithëse jetojnë në të njëjtin pallat. Ktu padhi on ka shumë probleme. Cilat janë konkretisht? Konkretisht është verifikimi i hyrjeve të dëmtuara. Ktu nuk kanë ardhur asnjë person me verifiku dëmet e dëmtuara. Një, këtu amjetet përbashkë janë të shkatruara. Dy ascensorët janë jashtë përdorimit. Ujë, kanalizimet janë të mbaruar komplet. Këta kanë bërë një kanë futur një grant për 5 milionë, siç tha zotnia. Kjo është i pamjaftueshëm për mua. Unë flas në emër të shumë banorëve që janë në emigracion, që kanë bërë aplikacion për grantin dhe nuk janë aprovuar. Keni bërë ju një kërkesë ankesë pranë bashkisë? Ja kemi shkuar bashkisë 2-3 herë më kart për gjitha që do vinë ekspertiza nga Instituti i Ndërtimit. S'kart akoma. Sipas banorëve, situata me të cilin përballen është pasojë e mungesës së një kryetari bashkie të zgjedhur nga qytetarët. Tërmeti ran Durrës për të bërë botë kombinati. Pse ndodh kjo? Se nuk kemi ne kryetar bashkie. Keni bërë Po nuk kemi këtu nuk ka bashki. Kush bashkia këtu? Që s'ka ardhur njëherë trokasi këtu pallat, i cili po shembet. Dhe ne jetojmë jashtë. Do t'jap thotë ai 5 milion. 5 milion për çfarë? Për të bërë një banjo. 5 milion që është vetëm për të qenë nertat më zonj. Ose për ta bërë për të sovutuar, do të bëj thotë ai muret e jashtme. Ato nuk ka një tull që qëndron në këmbë, një tull. Dhe jam tepër i revoltuar sepse kemi pritur urt dhe but, dhe kur vjen puna këtu nuk përfitojmë asgjë. 400 është numri i banorëve në pallatin numër 1118, i cili është dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Nëse situata nuk merr zgjidhje, ata do të hyjnë në konflikt me njëri tjetrin. Ndaj, presin ndërhyrjen në shtetin.